Partia Socialiste dhe deputeti i saj Arben Ahmetaj kanë akuzuar qeverinë se ka ulur qëllimisht vlerën e kompanisë shpërndarjes OSSH përpara privatizimit me qëllim për ta shitur sa më lirë. Në vijim të publikimit të fakteve që synojnë të vërtetojnë përgjegjësinë e qeverisë në krizën që ka mbërthyer sistemin energjetik, deputeti Ahmetaj ka zbardhur raportin e kompanisë së kontraktuar nga qeveria për të vlerësuar kompaninë e shpërndarjes përpara privatizimit të saj. Në vitin 2007, vlera e kompanisë ka qenë 187.5 milion dollar afërsisht. Po brenda vitit 2007 i është bërë një vlerësim e cila, po ta shikoni këtu qartë, e ka ulur vlerën e kompanisë gati 2 herë gjysmë. Ktu i është ulur vlera OSSH-s me qëllim për ta shitur, për ta falur. Ktu kam dhe një vendim të Ministrisë së Ekonomisë që aprovon uljen e vlerës për para privatizimit. Duke ju referuar humbjeve të kompanisë QES, parlamentari socialist bëri publik një grafik, sipas të cilit kapitali i kompanisë është ulur nga viti në vit, duke rritur kështu faturën e qytetarve. Është zvogëluar në vitin 2010 në vetëm 26 milion dollar dhe ka vazhduar në vitin 2011 të reduktohet në 13.4 milion dollar dhe nga të dhënat operative që kemi për vitin 2012, kompania po kalon në pasuri negative, në kapital negativ. Kjo është një nga arsyet themelore pse faturat e tyre të energjisë elektrike janë aq të larta. Partia Socialiste shpreh se do të vazhdojë të hedhë dritë mbi krizën energjetike edhe në ditët që vijnë. Këtë radhë duke ilustruar atë që ka ndodhur në mënyrën e faturimit të qytetarëve nga kompania QES, një proces që është shoqëruar me hije të forta dyshimi nga qytetarët.